Me falendru Allahun se secili pejgamber i Zotit e ka pas preokupim dest, afuval pasarsit e ti, afuval djem dhe një pat dhe stërni pat e ti, a do t'jen besimtar në rrugën Allah. Këtë preokupim e ka pas edhe Ibrahim a.s. i cili ju porositi djem dhe të vetë, si Ismailin edhe si Ishakun, se i ka pas dy djem. E prej Ishakun ka pas shumë pejgamber, o kon Jakubi, e Jakubi ka pas shumë fëmi, e prej tyre Jusufi, e kështu të posh, shumë pejgamber. E prej Ismailit, ka rjedhë vetëm pejgamberi Muhammed, sallallahu aleyhi vësillem, i cilë është vula pejgamberis. Ibrahim aleyhi sallam po do me dejë, pas gjithë të soj vujqe, pas gjithë ati mundimi, u shtre në shtratin e vdekis, edhe i për afru djemë dhe njipa, dhe me pysin o gjysh dhe o babë, qka e manet, kime në lanë, këtë përësi Zotin Kur'an, në surën e në Bekara në kalëzën, o lësabi Ibrahim u benihi, o Jakubu, dy në gjari për para t'i bjenë Allah, në gjari në Ibrahimi për të me në shpirë, e dhe një për ti Jakubit, djali t'is hakun, për të bjenë për para ku ka ndosht me dhonë me në shpirë, ka ndonë, ja për njënje, njëjtë atë fjallë, i në Allahë stafale ku më t'dine, o pitemi, o ljozja ime, o popullim, po do me do shpirë Ibrahimi a.s. po do me do shpirë Jakubi a.s. për ju fletë popullit, për ju fletë fmive, për ju fletë miletit, i në Allahë stafale ku më t'dine, hajtë një sytë mirë nga më një një fjallë për të më ju thamë. Allahu Islamin e ka zgjedhë fe për juve, felate në tënë illa o antën muslimun, mos nga fali e dekë në ryshe, përvec se duke qenë musliman. Përvec se duke qenë musliman. Edhe një detaj në epizodin një e pak ma pusht, në fund së në gjusit por në surën e Bekare, për Jakubin a.s. Se Jakubin ka posë shumë fëmi. Ishte sprovu me Jusufin a.s. Thuët se 22 vite nuk e ka po baba djarin e me. Nuk jo që se ka po, për nuk e ka dit, a o gjalla nuk është gjall. Edhe para se me dek, për i vejt djem. Pse për i vejt djem, kanë thonë komentator? Për i vejt djem, se djem të kanë trahtu të Jusufin a.s. E kanë mështru 22 vjetë në zamra ati e dek që është të mërzim. Pra ndaj përder me morë besë për i djemëve. Ua pëtë mi, u në pëtësë. Ju, kërë kini me adhuru? Kërë kini me, kujtë kini mi bojë badet? Prej kujtë ndimë kini me kërku? Prej kujtë kini mu frigu? A kini mu frigu për i sërëve, për i qëve, për i macëve, e për i mëriqive, e për i sahireve? A kini mi ju frigu Allahot dhe në gjera? Prej kujtë kini me pritë shpëtërim? Për kanë kini me jetu, për kanë kini me vde, kujt kini mi boj bade, o pitë mi. Atëherë të gjithë një zëri thamë, o baba jonë, o Jakubi a.s. Kena me avru të avruarin tëndë, i cili ka qeni avruarin gjyshit tërë, i cili ka qeni avruarin së tërë gjyshit tërë, i Ishakut edhe Ibrahimit a.s. edhe na kena me ndrujit, vetëm se duke qeni muslimat. Vatëm se duke qenë musliman. O vlasni, për këtë islam dhe këtë iman, njerëzit kanë delë gjak. O vlasni, për këtë dine, për këtë iman, njerëzit kanë delë gjenë në të shtrajnë për hirtë Allahu. E ne mos pritojni ta jetësojmë këtë din, ta punojmë këtë fe, ta përparojmi këtë komunitet, edhe mos jemi mrapa për i komunitetet e tjerë. Sepse Allahu kërkam për neve të të zotin Kur'an, jo musliman, jeni komuniteti ma i mirë që i ku në zxelë. Mirë po në praktikë nuk përna dhejtë që shto, nuk i ka fojet, nuk i ka fojet e më një, por i ka në fojet punë të tërë, vekrat të tërë. Andaj, mos qojmi vëzër për punë të tërë, mos qojmi për vekrat të mira, por mos pritojmi të ecin për para, të punojmi,